Ushtria dhe policia kanë marrë në dorë situatën. Tashmë ato po monitorojnë të gjithë rrugët e Tiranës pasqyrës në fuqi të rregullit të ri për lëvizjen e këmbësorëve dhe automjeteve. E gjithë Shqipëria kaloi në izolim të plotë dhe askush nuk do të mund të dalë nga shtëpia deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës. Policia e shtetit dhe ajo ushtarake ngritën posobllokun në të gjithë rrugët kryesore të Tiranës për të evidentuar rebelët, ndërsa me autoblinda monitoruan nga larg situatën. Por për para orës 13, Tirana kishte një tjetër pamje. Rrugët dhe sheshet ishin plot lëvizje dhe njerëzit shpërfillen në rrezikun e përhapjes së COVID-19. Marketet, tregjet dhe dyqanet e tjera u përballen me fluks të madh të qytetarëve të cilët shfrytëzuan orarin për të furnizuar me ushqime. Në marketet e tregje, qytetarët nuk e respektuan distancën duke neglizhuar rregullat e tjera të higjienës. Të gjithë nxituan dhe mbajtën rradh ngjitur me njëri tjetrin për të bërë furnizimin e dy ditëve. Nuk ishit shumë afër me njerëzit e tjerë kur bëhet pasazh? Jo, ishim larguar. Ishit larguar? Po. Po si keni bërë maska mbrojtje? Po ja, tash i doje. A nuk keni shumë afër kur vëni pazarin me njerëzit e tjerë? Ja, nuk kem afër, un kam 1 metër gjys larg rri. E u lodhëm nëna prandaj të keqë nëna ke drejt. Po u lodhëm o bir. Pse nuk po e ruani distancën? Gjatuar do. Po rrujemi. Në disa raste forcat e armatosura ndërhyjnë për të ngritur nga lulishtet qytetarë të pabindur. Neglizhenca e qytetarëve detyroi qeverinë të ndryshonte fashën e orarit për lëvizjen e tyre nga ora 5 dhe deri në 13. Pas këtij orari, çdo dyqan apo market në të gjithë Shqipërinë u mbyll deri në orën 5 të ditës së hënë.